Avni Zogiani dhe Lëvizja Vetëvendosje ka reaguar pas publikimit të përgjimeve mes shefes dhe deputetëve të kësaj partie dhe anëtarëve të listës serbe. Zogiani ka thënë se përgjimet janë pas një përmbajtje dhe se ato janë të servuara nga bashkëpronarët e biznesit të grupit të Milan Radojçiqit. Bashkëpronarët e biznesit të grupit të Radojçiqit servojnë përgjime pas një përmbajtje dhe figura alternative, të cilat bie në grep pa u menduar dy herë. E kuptoni që kanë qenë një grup interesi, duke ditur qoftë vetëm këtë njeriu mund të mendohet dy herë para se të reagojë, ka shkruar anëtari I vetëvendosjes në një postim në Facebook. Në një postim tjetër ai ka përmendur edhe Donika Gërvallën dhe Ramush Haradinajn.